Përshëndetje profesor, mirë se keni ardhur në Solo Intervista. Keni një karrierë shumë gjatë. Shumë të gjatë dhe jeni kudo gjendur në rrjetet sociale, në televizion, kudo. Diçka rreth karrierës tuaj shkurtimisht kuptohet se. Së pari dua të uroj gjithë ndjekësit e platformës tuaj, po edhe në tërësi shqiptarët për Bajramin, është një ditë e shenjtë, kështu që gëzuar Kurban Bajramin. Dhe së dyti do e thoja që në një aspekt pune të përditshme ose një marrëdhënie ndërmjet artit, pedagogjisë edhe shoqërisë, unë mendoj që bëj një përpjekje modeste të jem nëpërmjet krimtarisë time, aktivizimit qoftë kulturor por edhe politik, jem sa më afër problematikave që ka shoqëria dhe patjetër që të lëm një gjurmë në kuptimin më të mirë në të gjithë aspektet kulturore, sociale, shoqërore, por mundësisht edhe politike. Profesor, ekspozita e fundit kopshtet e materjes së padukshme. Cila është kjo materje e padukshme? Po, dua të them që më së fundi është një bashkëpunim me një artiste, Alketa Likaj, që fatmirësisht është edhe bashkëshortja ime, por kjo nuk do të thotë në fakt shumë se sa akoma më shumë të krimtaria e saj. Ne kemi një dialog përhershëm përse kërket formës dhe mënyrës si duhet të prezantojmë krimtaritë tona. Padyshim që ajo ka shërbyer shumë në gjithë emancipimin tim kulturor dhe anasjelltas, dhe kjo është një ekspozitë e cila ka ardhur si shkak pasojë e dialogut ton që të sjellim diçka jo vetëm të vërtetë, por diçka që i takon publikut. Në këtë kontekst them që kopshtet e materjes së padukshme jo vetëm që është një titull poetik, por është edhe një titull në fakt që të fut në ato misteret e kujtesës, nostalgjisë apo soditjes që kurdo nga individi apo nga publiku ka në marrëdhënie me natyrën në tërësi, po jo vetëm me natyrën në kuptimin fillestar të fjalës, po edhe me natyrën shpirtërore, me natyrën në kuptimin urban, domethënë të fjalës, dhe materia këtu pastaj fillon dhe bëhet shpeshherë e dukshme, shpeshherë bëhet figurative dhe shpeshherë e padukshme, duke marrë forma abstrakte dhe duke i lënë, si thua, publikut një lloj jo vetëm thjesht kënaqësie të soditjes, por dhe që të gjej pikat e referimit sipas eksperiencave të tyre, sipas përvojave të tyre, dhe është një ekspozitë e cila ti udhton, pra nuk është një ekspozitë statike ku veprat thjesht sjellin një informacion parsor, por është kjo